Misione, çka mendoni për temën? Jeni pro apo kundër ndërhyrjeve estetike? Po, vështirësht thuhet, jam pro apo kundër, më tepër jam i përafërt me idetë të cilat i shpjegoj psikologu, të ka personat cilët e kanë nevojën për arsye të ndryshme, apo kanë nevojë më të madhe për vëmendje. Po, unë për një tjetër çështje intrigoj gjatë bisedës juve në studio. Po. U bisedua që në Kosovë qenë ka kriter punësimi në bazë të bukurisë. Në bazë e jo kriter i regullt, kështu? Po, mja e parë fletë shumë. Po, atërë, vetëm për atë arsye deshta të ndaj me juve, unë nuk mendoj, se edhe pse jetoj këtu ka me shumë vite, po i kam kontakt edhe me Kosovën, me Universitetin e Prishtinës, nuk mendoj që është kriter, dhe nuk do të duhet ishte kriter në punësim për pos në disa profesionet të cilat kanë nevoj dhe veçant për bukuri. Sepse në shoqërit neoliberale, kriteri i vetëm është produktiviteti. Po. Dhe për këtë edhe egzistojnë resurset njërzore, resurset umane, si që unë e atje në Kosovë nuk e di, të cilat janë specializume për me detektu kapacitetet e personit për një domen caktum. Apo një konkurs, do të futëm aty në lidhja apo pa lidhja, se si shkojnë punë, kryesisht, në punëzimet bëhen në bazë të kapaciteteve intelektualit një personit një domen i caktuar. Bukuria mundet me lujtë rëllë, edhe ka pas ndikime gjatë fundit shekullit kalum. Këtu në Zvicër e kam ba një regull gati shumica institucioneve, dhe në CV nuk vendosit fotografia. Ka dhe më thonë nuk është e kërkushme domosdoshmërisht. Jo, pikrisht për të evitu ato, sepse shumica ndërmarrjeve kanë obligim që 6% të personat të jenë të hendikepum, me hendikep fizik, po flasë. Po. Edhe do të me... Ata nga Norvegjia, nga Zvicra? Nga Zvicra, nga Zvicra. Më falë, se do hy, në Norvegjia kum ledzu që jo vetëm fotografia është largu, po edhe emri. Do me thonë, kur të aplikon në pozicionit të punës, keme pas një kod të veçant. Pikrisht. Pikrisht e shëndrit. Po. Pikrisht aty deshta dalë. Në Zvicër, në shumicën dërmuse të institucioneve, kanë hek edhe emrin e mbjemrin, sepse këtu ka diku 23% huaj, edhe me originat ndryshme, me mbjemra shumë të ndryshme, sepse ka diskriminim, ka studime në sociologi, në domenin cilin jamën, që ka diskriminime të hatashme ndaj njerëzve, kryesisht ndaj njerëzve të Balkanit, në veçanti për Kosovartë, që hiqet emri mbjemri, hiqet fotografia, dhe vihen pa kapacitetet e personit, kapacitetin profesionale të ati personi, dhe në bazë të asaj edhe angazhohet në punësim. Që do të ishte shumë mirë dhe shumë drejt. Për këtë qështje duha të deshta të korrigjoj, sepse nuk duhet të jetë kriter. Edhe pse se cili person, po e përsërisht, e ceku edhe psikologu edhe shëndriti, se cili prej nesh synojmë të kemi vëmendjen e dikujt. Se cili prej nesh synojmë të jemi të mbrojtur edhe të ka mirë njohje për i rrethit për ata çfarë jemi edhe atë çka bëjmë. Mirë po, nuk do duhe një shëqëri bashkohore, po thamë normale, të ketë kriter të vetëm bukurin në të gjitha profesionet. Mund të ketë profesionet aty ko ka nevoj të mëzdashme që... Që kërkuhet në batë se kjo aspekte. Kërkuhet, po në të aspekte tjera profesionale nuk do duhe të ishte kriter. Dhe për ndryshe produktiviteti do të bije dhe pikrisht ecja e shoqërisë në aspektin ekonomik do të ngeste. Po, faleminderit shumë edhe njëherë që telefonove, kënaqësi. Faleminderit edhe juve. Jitë mirë gjithve. Faleminderit shumë, mirë po afshim. Po, Lidhame, si që thashtë edhe më herët, gjatë shkollimit e më ka ra medal për trajnime shumë jashtë vendit. Edhe kom po që në shumicën e raseve, civijat kanë qenë pa fotografi, si që ceka edhe më herët, si që i lasitem që në Kosovë, ta lyp fotografin, emrin bi emrin, emrin e prindit, edhe numrin e letër njoftimit, duhet me ja shkrujte në CV në shumicën e rasteve, shtu që në Kosovë janë të e trajtu si bukurin, si t'ja është zakonshë për menimin tem, edhe pse inteligenca në shumicën e rasteve është shumë e madhe se bukurinja. Po në dhonë e thashtë që nuk po kanë mundësi me po mbrenësin trunit, që ka mrenda, sa
pa ka informacion. Po e para gjukan nga pomja e jashtë. Me shumë dëshiri kisha dosh. Po kisha po se vëllone me ndryshu. Po mendoj që ka fillu me ndryshu në këtë aspekt. Ka me shku edhe një kohet gotë deri so kanë mu vedisu deri në qatë stadë që nuk orën si një person sa është i bukur deri so pëta jep ty një këshin. Sepse edhe pundhën si ka interes me pas një automatikisht e vlerëson në punë. Që nuk ka interes me pagu dikon veç pëse është i ose e bukur. Në krejtë kohën që mbase ende, bukuria luan një rol të rëndësishëm edhe në çështje për me fitu një konkurs punet, njëjtën kohë e përmendi që ka marrë mbase koha ku kanë me punu robot.